Name of the Atis, et te virit, et te spiritit shent. Amen. Hiri dhe pacia e hyrit ati tonë dhe Jezu Krishtit Zot qoft me të gjithë ju. Dhe me shpirtin tënd. Mirëserët e Vladimir edhe Brikejna, mirëserët të anë mishë e tafër qimit tyre, e dashamit tyre, njërës tafër me gjakë me shpirt, se disë disë janë tafër të në fejnë, Krishtit, ka herë janë, jo ka herë, janë ma afer që sot atyre që në dhungi me herë një me gjakë, përse një mojnë në bukën i nejtës në fejnë. Fort të dashur, Vladimir dhe Brikejna, keni ardhur në këtë shtetit e Zotit që dashuria juaj të vulose, prej Zotit. Edhe me vullin e shenjt parambarështuese të kishës e parabashkësisë. Këtë dashuri, Krishti e bekon me begati sot, këtu, dhe tani. Ai, Krishti, pasuron dhe i forcon ata që i ka shugruar me pagëzim me një sakrament të veçantë, që njëri tjetrit t'ja ruajnë besnikrinë e përhershme dhe t'i marrë mbi vete të tyra tjera të martesës. Prandaj, unë, para kishës edhe me emër të saj, dhe bëfëm të bashkësis të kryshterë, po ju pyës për qëllimin tuaj. Vladimir dhe Brikejna, a kemi ardhur këtu pa shtrëngim edhe me lirit plot të veni kunor? Po. Vladimir dhe Brikejna, a jeni të gatshëm që gjatë tër jetës suaj në martes, ta duani e ta ndëroni njëri tjetrin? Po. A jeni të gatshëm, ti pranoni prej hyjt me dashuri fëmi, që shpresojmë Zotin do t'i keni, dhe a pranoni që ti edukoni si pas ligjit të Krishtit dhe të kishës së ti? Ta. Ta. Pra, pasi keni vendosur të lidhni kunorin e shenjt të martesës, jepja në njëri tjetri dorën i djathtë dhe majnë të lidhur, dhe para hyjt e para kishës se ti shprehni pëlqimin tuaj. Unë përja vojnë e formë pyetje që mos më njështë të sikletos. Mos më vojnë siklet. Vladimir, apo e merë Brikejnën për gruan tënde, dhe a i premton se do të ruajsh besnikërinë në të mira e në të vështira, në shëndet të mirë dhe në sëmundje, se do të duash të të nderosh në të gjitha ditet e jetësate? Po dua, pra. Brikejna, apo e merë Vladimirin për burrin tënd, dhe a i premton se do të ruajsh besnikërinë në të mira e në të vështira, në shëndet të mirë dhe në smundje, se do të duash e do të nderosh në të gjitha ditet e jetësate? Po, dua. Qojni pak dorën lartë. Pëlqimin tuaj që i dëftuat para kishës, e pranoft Zotin e mirësinë vetë, dhe e ndikoft në ju bekimin e vetë. Çka hyj bashkon një ljut mos e ndaj. A falo ta një pak, po me kujmë në azat. Hyj, ati gjithë pushtetshëm, i bekoft të unë azat që do t'ja jep të njëri tjetrit në shenjë të dashuris. Amen. Tani do e marrë, po faleminderit. Tani po e merë Brikejna unazën e Vladimirit, dhe të përhiqës e këna është bërë. Dhe thuj këtë fjalë, Vladimir merë këtë unazë në shenjë të dashuris e besnikrisime në mërtatit e vrinit të shpiti shenjë banë kryshme unazë. A ki nevoj mi lecua, dhe? Yes, ok. Vladimir merë këtë unazë në shenjë të dashuris, dhe respektit, dhe të besnikërisë time, në emër të Atit, në emër të Atit, të Krijuarit, të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Brikejna, Brikejna, merë këtë unazë, Mërë këtë anaz. Në shenjtë të dashuris. Në shenjtë të dashuris. Dhe të besni kristi. Dhe në besni kristi. Në emër të ratit. Në emër të ratit. Në emër të ratit. E dhe bjerë që shpirë që shenjtë. A.
Tani t'ja drejtojmë lutjen tonë Atit të gjithkushtetshëm për këta bashkëshorë që janë në Krishtin, bashkëshorë të ri. Deri tani, si na mëson Kisha, bashkimi jo ishte natyror e psikologjik e njerëzor. Një është bashkim shpirtëror. Tani nuk jeni vetëm burrë grua, na mëson Bibla, jeni në një farë kuptimi edhe vëllai motër. Duket e çuditshme. Në Bibel i thot ja, këtë gruan tane e ke motër, i thot Zoti Tobis. Në mënyrën si trajtojmë, në mënyrën si e shohim, nuk e shohim si një objekt dëshirues, po e shohim si konsortës, bashkëshort e jetës, mbajtë njëri tjetërin, dhe bashkëndoa që ka Zoti na jetë njëri tjetërin. E tani po të bajmë bekimin tuaj. Të lutemi Zotit pra për këta bashkëshort të rinë në Krishtin, të cilet për të martuar tani po jafrohen tashma LT që si pjestar të trupit e gjakut Krishtit, do të merrën tani trupin e Krishtit, kungenin, jo si në kusht që e martoj, e rrëllën një atje së mërkunimin heqë. Kur vime me e shëdhim me shku të burimi, me marat që ka na jepet, është Zotit që ju jepet, nuk është asma shumë se s'keni nevojt, asma pak. O ati shenjt, që njëri unë e bërën për njësimin tëndë, i kryove mashku dhe femër, që burri e groja të bashkuar në njësi të trupit dhe të zemër s'ta plotsoj në botë dhe tyrin e vetë. O hyj, që për ta zbuluar synimin e dashurisat e deshe ta shëmbëlesh në dashurin e njëri kjetër të bashkëshortëve të rinë, atë beslidhje që u dënjove të lidhesh me popullin tëndë, që me plotësimin e domethënies e sakramentit, në lidhjen martesore të besimtarve të tu, të dalë në shesh misteri martesori i Krishtit dhe i Kishës. Shtrije i mshirëshëm po të lutemi, të djathtën tënde mi këta bashkëshort të tu, Vladimirin dhe Brikenin. Bej, o Zot, që në bashkësin e këti sakramenti që po hyj, t'i gëzojnë se bashku dhuratat e dashurisate, dhe të jenë njëri për tjetrin shenjë pranisate që kështu të bëhen një zemër dhe një shpirt. Bej, o Zot, që familjen të cilin po e ndërtojnë, ta majnë edhe me vepra, dhe biteve të edukuar në mësimin e ungjillit, ti përgadisin për antar të familje sate qëllore, dhe njohë të amushesh me bekimet e tua shërptoren tënë dhe Brikenët, që duke plëtsuar dhe tyrat e bashkëshortës në të nënës, familjen e vetë të ngrohë me dashurit të pastë, dhe ta stolis me njërzit të këndshme, për cilë o Zot me bekimin tënë qëllore dhe shërptorin tënë të Vladimirin, që t'i kryej dhe njësisht detyrat e burrit besnik dhe të babai të kujdesshë. Bejoat i shenjt që mbasi u bashkuan para te në martes, edhe duan t'i afrohen të ryeze sate për t'marë korpin dhe gjakun tënd, të kenë fat një dit të bëhen pjestartë për hershëm të gostis qëllore në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënë. Për fundin parë, pas bekimit e veçanë që me qifti. Hyja të jam shuar ju ruaj të përkuashëm në dashurit njëri tjetrit, që të banojnë ju paqja e Krishtit dhe të mos largohet kur prej familjes tuaj. Amen. Amen. Në fëmijë e paqë bekimin tuaj, në miqë e paqë në gushëllimin, e jetofshi me gjithkën në paqë të vërtet. Amen. Qoshi dëshmitar dashurisë Zotit në botë, që të mjerët në të vëbektët, të aspërvojnë mirësin tuaj, e një ditë të varishem ju pranof të Zoti në shatorët e amshurat e hyjit. Amen. Amen. Dhe bekimi hyjit të gjithë pushtetëshëm bi ju dhe gjithë praninshpit, atë e i dirit e i shpirët i shenjë, zbrit mi ju dhe qëndroft mi ju për gjithë mund. Amen. Amen. Mi duar trokitje për dadimi ju. Kemi thamë që ka hyrë bashkoj një rjutë mos e ndaj, ju se keni pas me në nda, po të ashtë një bashku në zotë. E janë një altarë të dytë. Vladimir, më së përtash të firmën të amë këtu, e pas taj këto. Firmën? Po, emërën dhe emërën dhe shëtë.